Aeroporti i Kuksit sot është një realitet. Dukej diçka e pamundur që ndronte ndër vite këtu i konservuar, por sot që flasim, ne kemi një projekt, kemi një koncesionar i cili është angazhuar seriozisht për ta mbyllur sa më parë dhe siç tham aty tek kanë filluar punimet, vetëm në 12 muaj këtu do ketë përfunduar gjithçka. Vetëm në 12 muaj këtu do ketë përfunduar gjithçka. How long will take the work? 24 muaj. 24 muaj. Është vendosur që të gjitha ndërtesat ekzistuese praktikisht do të shëmben për të krijuar një terminal të ri, modern dhe me efikasitet të plot. Puna nuk zgjat më shumë se 24 muaj. Puna nuk zgjat më shumë se 24 muaj. Jo, më do ta bëjmë përpara, u që duhet faster than 24 months. Duhet as faster as.